Zjarri që ka përfshirë pyllin me pisha pranë Bregdetit të Darzezës nuk është as katastrofë natyrore as aksident mjedisor, ai është një akt kriminal me autor të njohur dhe që ndjek gjithnjë të njëjtin skenar. Fillimisht e djegin e legalizojnë dëmin dhe më pas e shpallin zonë zhvillimi urban me resorte dhe vila Buzdetit. Darzeza, një nga pikat e fundit mbetura me hapësirë të pastër natyrore, po digjet si shumë zona të tjera bregdetare në Shqipërinë e dekadës së fundit. Zjarret aksidentale pasohen gjithmonë nga leje ndërtimi, ndarje parcelash dhe shfaqje të investitorëve strategjik. Qeveria bën sikur nuk sheh, Ministria e Mjedisit hesht, bashkia nuk vepron, policia nuk ndalon askënd, prokuroria nuk heton, sepse plani është miratuar në heshtje. Zjarri i Darzezës është prova e radhës që qeverisja e Edi Ramës është kthyer në strukturë të mbrojtjes së mafjes së ndërtimit. Caktohet trupa gjyqësore që do të gjykojë Sali Berishën dhe të tjerët në dosjen e njohur Partizani. Gjyqtarja Elsa Ulliri vendoset në krye të këtij procesi, ndërsa dy kolegët e saj, ku do të bëjnë të tre trupën gjykuese për dosjen e aferës Partizani, janë Bib Ndreca dhe Rudina Palloj. Brenda 10 ditësh kjo treshe gjykuese duhet të caktoj datën e seancës së parë të gjyqit më themel. Shorti u hodh ditën e sotme në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe përzgjodhi këtë treshe. Në këtë çështje penale janë të akuzuar ish kryeministri Sali Berisha. Në këtë çështje penale janë të akuzuar ish kryeministri Sali Berisha, dhëndrejtia Marbër Maltezi dhe biznesmenët Fatmir Bektashi, Xhimi Begeja dhe noterja Andja Pustina. Në shortin që u hodh ditën e sotme ishin 14 gjyqtarë të shkallës së parë të GKK-s, pasi Irena Gjoka dhe Flojera Davidi janë të përjashtuara për shkak të ligjit, pasi treshja e gjyqtarëve duhet mos kishte pasur asnjë lidhje të mëparshme me dosjen as në procesin e hetimit dhe as në seancën paraprake. Gjoka ishte gjyqtare e hetimeve paraprake për dosjen Partizani, ndërsa Davidi gjyqtare e seancës paraprake. Sali Berisha akuzohet për korrupsion pasiv, ndërsa dhëndrejtia Marbër Maltezi, i cili prej shumë kohësh ndodhet në arrest shtëpiak për korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Për këtë dosje Berisha është në mas siguri e detyrim paraqitje që prej datës 5 janar të këtij viti, ndërsa më herët ishte për më shumë se 330 ditë në arrest shtëpiak. Nuk dihet se ç'do të ndodh me këtë dosje, a do të zvarritet ajo siç ka ndodhur deri më tani? Për shumë njohës të fushës, kjo mund të shkojë edhe një dosje maraton. Pyetja $1 milion në këtë rast është nëse do të dënohet Sali Berisha dhe të tij, apo do t'ja hedh paq sërish. Kujtojmë se mëngjesin e sotëm Sali Berisha bashkë me një grush mbështetësish të tij, sigur se kishin lajmëruar një ditë më parë, u paraqit në ambientet e prokurorisë së posaçme në kuadër të zbatimit të masës së sigurisë, detyrim paraqitje. Berisha e lëshoi gojën me akuza të forta ndaj prokurorëve special, ndërsa nuk la gjë pa thënë edhe për gjyqtaren Irena Gjoka. Sa kohë Berisha është i pandehur dhe pritet të dënohet nga organet e reja të drejtësisë. Çdo sulm i tij në drejtim të tyre përbën konflikt interesi, ndaj dhe nuk merret në konsiderat. Avokati i Sali Berishës, Genz Gjokutaj, ka tronditur opinionin publik me një deklaratë të fundit. Më tepër ka tronditur opozitarët, konkretisht Partinë Demokratike, por edhe më gjerë se kaq, duke qenë se njerëzit kanë frikë për rikthim të përplasjeve apo trazirave të famshme në kohën e demokratëve. Genz Gjokutaj, nëpërmjet një statusi në rrjetet e tij sociale, paralajmëron se shumë deputet Partisë Demokratike po përgatiten të riazgjësojnë Sali Berishën, por ai u kujton se lufta këtë herë do të jetë fizike. Doktor Berisha e solli PD në jetë pas një kome artificiale të shkaktuar nga armiqtë e saj. Sot armiqtë dikur shumë të PD-s të penduar për të paguar dje dhe sot nga Rama & Co, po përgatiten të riazgjësojnë PD-n dhe Berishën. Disa prej tyre, edhe deputet PD-s nesër të klonuar nga Rama, janë të shfaqur me emër dhe mbiemër, ndaj betejë me ta sot është më e ashpra, sepse do të luftohet fizikisht dhe jo online si dje. Nuk mund të largojmë shpëtimtarin ton, por atentatorët ndaj tij, qofshin burra, gra, gay apo lesbike. Lufta është e shpallur, paralajmëron Gjokutaj. Me këtë ket vallë dhe çfarë pritet të ndodh në të vërtetë, se që pas këtij reagimi ka dorë vetë Sali Berisha. Këtë mund ta kuptojë edhe naivi më i madh në këtë botë. Mbledhjen e sotme të Komisionit për Çështjet Europiane, kryetaria e tij, një herësh deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, e shfrytëzoi për të denoncuar farsën zgjedhore të 11 majit, edhe pse jo njëjtë me gjuhën e Sali Berishës. Deputetët si ata fitues apo edhe ata humbës të 11 majit kanë nisur sot avazin. Betejën e tyre e kanë zhvendosur në komisionet parlamentare, me që këto të fundit nisën punën pas ndërprerjes për zgjedhje. Antarët e Partisë Demokratike dhe ata të Partisë Socialiste janë përplasur për rezultatin e 11 majit, megjithse opozitarët ishin të paktë në komisionin e sotëm të ligjeve. Kandidati që nuk fitoi dot një mandat me 11 maj, Aslan Dojani, u përplas me socialisten Klotilda Bushka në krye të komisionit, po kjo e fundit as për veten nuk mori dot mandat. Në një vend ku nuk sigurojnë dot zgjedhje të lira e të ndershme dhe qytetarët të votojnë të lirë, nuk mendoj se ka vend që të mblidhemi si komision për të bërë ligje false, sa për dekor. Për të thënë se jemi në një vend demokratik, ndërkohë që në Shqipëri demokracia ka marrë fund, është instaluar diktatura, tha Dojani. Nga ana e tij Ali Beaj, edhe pse ky i fundit po ashtu doli cop nga këto zgjedhje, tha se kishte një kërkesë për procedurë. Me miratim projekt ligjesh do të ishte te i kalimi kushtetutës. Unë do t'ju sugjeroja që të procedohet deri më tet korrik vetëm me fazën e shqyrtimit të këtyre projekt ligjeve, ndërkohë që votimi dhe miratimi duhet të përcillet kuvenditëri, kërkoi ai. Ndërkohë për humbjen e madhe të 11 majit, Ali Beaj foli gjëre gjatë.
dhe e dëgjuan 4-5 veta në komision. Nga kolegët socialiste kemi fjalën se jo të gjithë këta të fundit që ndodheshin aty ishin humbës. Se jo të gjithë këta të fundit që ndodheshin aty ishin fitues. Toni Gogu për shembull që merrej gjatë gjithë kohës me celular, humbi për vete shumë rënd madje. Më 11 maj vazhdoi Dogjani, populli foli por më shumë foli krimi. Vullnetarët e demokracisë, parat e drogës dhe frika ishte mjeti më i efektshëm në këto zgjedhje, thaj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me në krye Ilirian Celibashin thotë se institucioni që ai drejton është në proces verifikimi sa i takon ankesave të opozitës, konkretisht të Partisë Demokratike dhe koalicionit të saj për votën e diasporës. Sa i takon rastit të Greqisë, Celibashi është i prerë. Ja dhan provat Partisë Demokratike se çdo zarf është tërhequr me firmë, thotë ai. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve thotë se janë në proces kontrolli të gjitha firmave të zgjedhësve dhe ja kanë dorëzuar edhe Partisë Demokratike për rastin e Greqisë. KQZ thekson se nuk i kanë dhënë leje DHL-s të nën kontraktonte procesin duke theksuar se kjo ka qenë në shkelet kontratës. Kompania DHL siguron se dërgesat janë procesuar në përputhje me procedurat standarde të cilat përfshin firmosjet personit marrës në dorëzim. Të gjithë marrësve të dërgesave apo votave pa përjashtim u është dërguar SMS ose email, vetëm në rastet e mungesës së numrit të telefonit apo një email jo aktiv nuk është arritur të dërgohet njoftimi. Referuar faktit të denoncuar tashmë nga opozita se persona të tjerë kanë marrë dhe kanë dorëzuar më shumë zarfe se sa numri anëtarëve të familjes, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve thotë se janë në proces verifikimi të firmave, por deri në këtë moment që flasin, nuk është evidentuar ndonjë rast konkret me një linjë të tillë. Me pak fjalë, shkurt e shqip, fabula e gjithë këtij lajmi është boll se na lodhët, nuk ka asgjë që nuk ka shkuar, procesi ka shkëlqyer dhe të gjitha votat për secilin janë të merituara. Pas emërimit të Ervin Hoxhës në postin e ministrit të Brendshëm dhe të Ilir Prodës në detyrën e drejtorit të policisë së shtetit, situata e rendit dhe sigurisë publike në Shqipëri ka hyrë në një fazë alarmante. Policia ka humbur kontrollin mbi territorin dhe nuk arrin të përballojë krimin si në qytete ashtu edhe në zonat rurale. Për më tepër në nivele të caktuara drejtuese të policisë ekziston një përfshirje e qartë në rrjetet kriminale. Në përpjekje për ta maskuar këtë dështim total dhe për të krijuar një fasadë të rreme të angazhimit për sigurinë, kryeministri Edi Rama ka ndërmarrë një akt të paprecedent, rikthimin e një strukture të ngjashme me grupet e bashkëpunimit vullnetar të kohës së me vendimin e qeverisë të datës 28 maj është miratuar ngritja e një organizate me policë vullnetare në komunitet, të cilët do të funksionojnë si ndihmës të policisë së shtetit. Ky vendim përbën një ringjallje të plotë të praktikave të regjimit të Kadria Zbiut dhe sigurimit të shtetit. Policët vullnetar do të kenë të drejtën të patrullojnë në lagje, në transport publik, në stadiume, plazhe, aeroporte, terminale dhe institucione arsimore, si dhe të mbledhin informacione me interes për policinë pa ndonjë kriter të qartë ligjor apo etik. Vendimi përcakton që policët vullnetar mund të angazhohen deri në 25 orë në javë, por nuk specifikon nëse do të paguhen duke lënë hapur mundësinë që të përdoren si punonjës informal ose si patronazhist të legalizuar të qeverisë. Ky veprim është një sinjal i qartë se pushteti ka humbur mbështetjen reale të strukturave shtetërore dhe është detyruar të kthehet tek forma primitive të kontrollit politik dhe social. Vendimi përbën një ndërhyrje të rrezikshme në jetën private të qytetarëve dhe rihap plagët e një historie të errët të shtetit totalitar. Ditën e sotme u mblodh për herë të parë pas zgjedhjeve të 11 majit edhe Komisioni për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik. Mirpo edhe këtu plasi sherrri mes kundërshtarëve me Demek. Të paktën në publik, këtë herë protagoniste ishin gratë socialiste dhe demokrate. Kryetaria e këtij komisioni Ina Zhupa u mor gjëre gjatë me rastin skandaloz të Gramshit ku helmuan fëmijët në kopsht nga veza e kontaminuar. Ina Zhupa kërkoi që për këtë çështje në këtë komision të vihet jap llogari vetë Ministri e Arsimit, Ogerta Manastirliu. Mirpo deri diku ja mbajti hison edhe ish Ministri e Arsimit Evis Kushi, e cila po ashtu si kolegja demokrate ishte dakord për marrjen e plotë të këtij informacioni. Evis Kushi po ashtu u shpreh se ndan shqetësimin mbi rastin e Gramshit duke e konsideruar një çështje me ndjeshmëri të lartë publike. Shumë shkurt u ndesha të bashkohem me ju për shqetësimin në ngjarjen e Gramshit. Padyshim që është një ngjarje e rëndë që të gjithëve na shqetëson, sepse shëndeti i fëmijëve tanë është parësor. Mendoj se duhet marrim informacion të plotë mbi ngjarjen, ende nuk dihet nëse janë bërë publike plotësisht arsyet dhe shkaktarët, thot Kushi. Mirpo deputetja demokrate, një herë kryetarja e këtij komisioni, Ina Zhupa, thot se Ministria e Arsimit ka përgjegjësi direkte për ngjarjen e Gramshit. Ministria duhet të vijë në komision, duhet kërkojmë përgjegjësi siç na takon, sepse jemi këtu për të garantuar më të mirën, sidomos në interes të fëmijëve dhe jo për të bërë fresk pushtetit që rritet në mënyrë jo proporcionale dhe jo logjike, thot Zhupa. Po ju nuk dini perlën e kryebashkiakut të Gramshit për këtë ngjarje. Ai deklaroi as më shumë as më pak sot se sa këtë fjali. Nuk janë gjëra të këndshme, por ja që ndodhin. Pra me këto gjëra bëhen edhe filma. E mbani mend deklaratën e famshme. Ditën e sotme u zhvillua me dyert të mbyllura seanca gjyqësore për vrasjen e 14 vjeçarit Martin Cani. Në këtë seancë dëshmuan 5 të mitur në cilësinë e personave që kanë dieni për ngjarjen tragjike që tronditi vendin pak muaj më parë. Të miturit janë pyetur pa praninë të pandeurit Mario Porlesha, i dyshuar si autor i vrasjes. Përmes avokatit të tij, ky i fundit ka mohuar që të ketë qelluar drejt Martin Canit. Ndërkohë në seancën e ardhshme gjyqësore në ditët në vazhdim janë thirrur për të dëshmuar edhe 7 persona të tjerë, 4 prej të cilëve të mitur, sërish në cilësinë e personave në dieni për ngjarjen. Kërkesat e vazhdueshme
dëshme të Mario Përleshajt përmes avokatëve të tij për të zbutur masën e sigurisë, të paktën nga arresti me burg, ku aktualisht ndodhet në Kavaj, në arrest shtëpie. Të gjitha shkallët e gjyqësorit i kanë rrëzuar. Policia ka identifikuar autorin dhe ka shpallur në kërkim për plagosjen e kamarierit 15 vjeçar në Tiranë. Ndërkohë, policia ka vënë pranga edhe punonjësit e pizzerisë që fshehën ngjarjen. Në kërkim është shpallur motoristi Aldin Eziri dhe administratori Leonardo Mejdani. Ndërkohë, në pranga janë vënë 3 punonjës të pizzerisë pasi nuk kanë kallëzuar për ngjarjen dhe kanë kryer veprime për të penguar zbardhjen e saj. Ata kanë pastruar vendin e ngjarjes dhe kanë fshehur pamjet filmike të kamerave të sigurisë. Ndërkohë, në pranga kanë përfunduar Ferit Basha, Andi Hyka dhe Kevin Bala. Fatmirësisht 15 vjeçari ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Dyshohet se ngjarja mund të ketë qenë ose aksidentale ose konflikt banal i çastit. Policia identifikon dhe shpall në kërkim autorin e ekzekutimit të Pjetër Kazës në Lezhë. Policia nuk jep identitetin e autorit, por vetëm inicialet e tij GA. Ai ka qelluar me armëzjarje tip automatik në drejtim të 57 vjeçarit në momentin që ky i fundit kishte zbritur nga makina për të hapur portën dhe për të hyrë në banesën e tij. Ndërkohë nga ana tjetër policia ka gjetur 12 gëzhoja automatiku në vendin e ngjarjes. Mësohet se autori ka qenë i fshehur në disa shkurra në anë të rrugës dhe prej aty ka qelluar mbi viktimën. Autori më pas është larguar në këmbë, por është pritur nga një motomjet ose automjet për t'i mundsuar ikjen e shpejt nga zona e krimit. Mirëpo, për shkak se vrasja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në zonë, policia nuk ka siguruar asnjë dëshmitar që të ketë parë siluetën e mundshme të autorit të krimit. Zona nuk ka as kamera sigurie, ndaj edhe kapja e një imazhi vetëm të autorit të mundshëm të këtij krimi nuk është e mundur. Pista kryesore e hetimit për këtë vrasje është përqendruar tek ajo e gjakmarrjes, pasi familja e viktimës që është prej vitit 94 është përfshirë në një serial vrasjesh të një pasnjëshme me një familje tjetër në zonën e Lezhës. Kosova ka hyrë tashmë në një udhkryq, ku të paktën për momentin nuk ka asnjë rrugdalje. Ditën e sotme dështoi edhe përpjekja e 25 për konstituimin e kuvendit. Ngërçi politik dhe institucional vazhdon të thellohet dita ditës. E njëjta situatë vazhdon. Lëvizja vetëvendosje dhe Albin Kurti nuk heqin dorë nga kandidatura për kryeparlamentare e Albulena Haxhiut, ndërkohë që kjo e fundit nuk i merr kurrë votat. Nga ana tjetër, Albin Kurti nuk po jep asnjë shenjë për krijimin e qeverisë së re, edhe pse Bashkimi Evropian po e rrit presionin dita ditës. Tentativa e radhës për konstituimin e mundshëm të kuvendit do të bëhet më 4 qershor. Deri më tani deputetët kanë kaluar vetëm 2 pika të agjendës së seancës konstituive, raportin e komisionit të përkohshëm për verifikimin e mandateve dhe atë të betimit të deputetëve. Procesi ka ngecur tek pika e zgjedhjes së kryeparlamentarit dhe gjithkundërshtia i referohet kandidaturës së propozuar nga vetëvendosja dhe Albin Kurti, Albulena Haxhiu. Pasi kjo e fundit, nga 2 parti opozitare konsiderohet si figurë përçarëse, konkretisht nga PDK dhe AK. Këto 2 forca politike i kërkojnë vazhdimisht lëvizjes vetëvendosje dhe Albin Kurtit, kryeministrit në detyrë, të nxjerrë një emër tjetër për kandidat për kryeparlamentar. Mirëpo, ndërsa këto 2 forca e kushtëzojnë votën e tyre, Lidhja Demokratike e Kosovës thotë se çdo kandidaturë që të paraqes lëvizja vetëvendosje nuk do ta votojë. Edhe pse formimi i qeverisë së re pret fillimisht konstituimin e kuvendit, ofertat e Albin Kurtit dhe të lëvizjes vetëvendosje duket se nuk i ka pranuar asnjë deri më tani. Të paktën aty ku janë drejtuar, tek Nisma dhe Lidhja Demokratike. Studentët serbe kanë shtrirë protestën e tyre në 30 qytete të vendit dhe i kanë dërguar së fundmi ultimatumin ndoshta të fundit presidentit të tyre Aleksandar Vučić, zgjedhjet parakoshme ose do të nisin mosbindjen civile. Këtë mesazh presidenti serb Aleksandar Vučić e ka marrë sërish nga optika e një të viktimizuari, pasi sot deklaroi se po i bëjnë ngrush shteti. Ai akuzon madje të gjitha institucionet shtetërore të Serbisë se janë organizator të këtij puçi. Vučić vazhdon të deklarojë se këta student janë financuar, orientuar dhe mirë organizuar e madje edhe mësuar nga jashtë nga armiq të mundshëm të tij. Gjatë një takimi sot me përfaqësues të studentëve që kundërshtojnë bllokadat nëpër fakultete, të mbajtur në zyren e tij, presidenti Vučić akuzon studentët se kanë bërë gabime të mëdha. Vučić zotohet për 54.8 miliard dinar që do të ndajë shteti serb në vit për arsimin e lartë. Nga ana tjetër ai u thot nxënësve se shteti do të mundsojë mbajtjen e provimeve të gjithëve që duan të regjistrohen nëpër universitete. Megjithatë, jo të gjitha kërkesat e listës së studentëve janë plotësuar nga qeveria serbe, pasi krye kërkesa e tyre mbështetet tek zgjedhjet e reja me argumentin se korrupsioni i rrënjosur nuk po lejon institucionet të punojnë siç duhet, por qeveria serbe nuk e ka pranuar ende këtë kërkesë. Kandidati pro-rus dhe sovranist Karol Nawrocki fiton zgjedhjet presidenciale në Poloni. Ai kryeson balotazhin presidencial të fundjavës me 50.89% të votave. Ai ishte në këtë garë me rezultat tepër të ngushtë kundër kryetarit liberal të Varshavës. Rafal Trzaskowski, rivali i tij pro-europian, fitoi vetëm 49.11% të votave. Në fakt, ky i fundit ishte edhe favorit për të fituar këtë zgjedhje, por e kundërta ndodhi. Madje para këtij raundi ai paralajmëroi gjithashtu se nuk do të lejonte
monopolin e kryeministrit Donald Tusk në institucionet e vendit. Si presidenti i ri i Polonisë Nawrocki ka të ngjyrë të vazhdojë të përdor fuqinë e tij presidenciale të vetos për të bllokuar programin pro-BE të kryeministrit polak Donald Tusk. Ai mbështet vlerat tradicionale katolike dhe familjare dhe është një mbështetës i fortë i sovranitetit polak brenda BE-s. Ai qëndron pro mbështetjes së vazhdueshme për Ukrainën, por ka thënë se nuk dëshiron ta shohë vendin të bashkohet me NATO-n dhe BE-n. 42 vjeçari Nawrocki është një mbështetës i presidentit amerikan Donald Trump. Ai ka në fokus një Poloni të fortë e sovrane, por nuk dëshiron që vendi të lëshojë më shumë kompetenca Bashkimit Evropian. Ai kundërshton politikat e këtij të fundit sa i takon klimës dhe migracionit. Një urim për Nawrockin e ka përcjellë edhe presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj. Urime e Karol Nawrocki për fitore në zgjedhjet presidenciale. Shqipëria vlerëson miqësinë historike mes vendeve tona dhe mbështetjen e fortë të Polonisë për rrugën tonë drejt Bashkimit Evropian. Presim me padurim thellimin e mëtejshëm të marrëdhënieve tona dhe hapjen e të gjithë kapitujve gjatë presidencës polake të Këshillit të Bashkimit Evropian, thot presidenti Begaj. Në Stamboll u zhvillua sot raundi i dytë i negociatave për paqe mes Ukrainës dhe Rusisë në ndërmjetësimin e Turqisë. Mirëpo syt të gjithë kanë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është vetë Turqia ajo që deklaroi ditën e sotme se fuqia e presidentit amerikan Donald Trump është ajo që mund të nënshkruajë paqen finale mes dy vendeve. Raundi i sotëm i negociatave u drejtua nga ministri i jashtëm turk Hakan Fidan. Delegacioni i Ukrainës u kryesua nga ministri i mbrojtjes Rustem Umerov, ndërsa pala ruse përfaqësohej nga Vladimir Medinsky, ish ministri i kulturës dhe këshilltar i Kremlinit. Por çfarë kërkuan të dyja palët në tryezën e sotme të bisedimeve për paqe? Ukraina paraqiti një memorandum të posaçëm ku kërkon eksaktësisht rënpushim të menjëhershëm dhe të pakushtëzuar, kthimin e fëmijëve të rrëmbyer nga Rusia, shkëmbimin e të burgosurve, garanci për suverenitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës dhe dëmshpërblime për dëmet e shkaktuara nga agresioni rus. Mirëpo Rusia nuk veproi njëjtë, duke mos paraqitur një memorandum të plot, megjithatë përsëriti kërkesat e saj të kahershme, nga të cilat duket se nuk do të heqë dorë kurrë. Neutralitet përhershëm të Ukrainës, ndërprerje të zgjerimit të NATO-s drejt lindjes, heqje të sanksioneve ndërkombëtare dhe njohje të kontrollit rus mbi territoret e pushtuara. Mirëpo operacioni i fundit i Ukrainës i koduar Rjeta e Merimangës duket se i ka minuar në një farë mënyrë bisedimet e sotme të paqes. Palët u përballën për herë të parë pas këtij sulmi. Shkatrimi i 41 avionëve ushtarak përfshir bombardues strategjik dhe avion për paralajmërime është një humbje e madhe për ushtrinë ruse, shifra e së cilës shkon në $7 miliard, një goditje direkte për Vladimir Putinin. Ky sulmi i papritur i Ukrainës vjen në një kohë kur Rusia ka përshkallëzuar sulmet ajrore ndaj saj. Operacioni Rjeta e Merimangës është një mesazh direkt për Vladimir Putinin, por edhe për Perëndimin. Nga njëra anë, Kievi tregon Moskës se fushata e saj e vazhdueshme kundër Ukrainës nuk është pa kosto. Nga ana tjetër, operacioni ka një rrezik të qartë, mund të shqetësojë aleatët e Kievit, të cilët mund ta shohin një veprim të tillë si provokues edhe destabilizues në një moment kur synohet paqja finale mes dy vendeve. Operacioni Rjeta e Merimangës mund të jetë kthesa që ndan fazën mbrojtëse të Ukrainës nga ajo e përgjigjeve strategjike në thellësi të territorit armik. A do të ndryshojë kjo rrjedhën e luftës? Këtë nuk dim ta themi, por e sigurt është që me bombardimin e bazës sekrete ruse Ukraina rishkruan rregullat e luftës.